Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit kanë organizuar këtë mundësi apo dritare komunikimi për të bërë bashkë qytetarët dhe policinë e shtetit, duke besuar që mënyra më e mirë për të bërë qytetet tona më të sigurta është duke bashkëpunuar dhe duke ndërtuar platforma solide të bashkëpunimit ndërmjet policisë dhe qytetarëve. Shumë është thënë, veçanërisht gjatë muajve të verës, shumë akuza dhe balë të shedhur mbi policinë e shtetit. Në fakt, kjo është policia e shtetit. Kjo që shihni këtu, kjo që shohin qytetarët e Vlorës. Shërbim për qytetarët, angazhim për qytetarët, për kushtim për të shërbyer më mirë qytetarëve në luftën kundër kriminalitetit, palishmërisë dhe informalitetit. 99.99% e qytetarëve shqiptarë janë ata që respektojnë ligjin. Janë ata që e duan ligjin, janë ata që duan qytetet të sigurta, janë ata që duan shtetin ligjor, janë ata që duan shtetin në fund fundit. 99.99% e qytetarëve edhe këtu në Vlorë janë ata që duan të bëhen bashk me institucionet ndërsi dhe policinë e shtetit në veçanti për t'i bërë qytetet tona më të sigurta dhe për t'i dhënë mundësi shoqërisë të ketë mirëqenie dhe zhvillim ekonomik. Ndaj kjo dritare komunikimi dhe në qytetin e Vlorës është një mundësi që kemi krijuar ne për t'u bërë bashk me qytetarët. Siç e shihni janë fëmijë të rritur, të moshuar, njerëz të gjitha moshave, që bëhen këtu bashkë për të kaluar një mbasdite bashkë me policinë e shtetit, duke parë policinë jo si një shërbim represiv, as me dritën e akuzave dhe baltës që edhe ditë për ditë opozita, po duke e parë me fytyne e njerëzve, që është policia shtetit, me fytyne e njeriut, qëllimi ynë ky është, sjellim policinë e shtetit me fytyrën e njeriut pranë qytetarëve, për t'i treguar qytetarëve se ka vetëm një mënyrë për të pasur sukses të gjithë bashk kundër palishmërisë, kundër kriminalitetit, për t'i bërë qytetet tona më të sigurta dhe kjo është vetëm të bëhemi bashk, të bashkojmë energjitë, të bëhemi shpatull në shpatull me njëri tjetrin për t'i arritur të gjithë bashk dhe t'i dalim të gjithë bashk mban për t'i bërë qytetet tona më të sigurta. Faleminderit shumë.